Nu e kam prit asun që me vrasin. E mos jau njim. E kam njerën tjetër ministri që ne e ban gati dokumentat dhe ne vazhdojnë me punën. Veç pe presim pak me u qëtësu situata. Dhe si te marim këtë piesën jugore, zhiletat e Sadik Hotin nuk kanë qare pa e shi placat e tyre, se s'kanë qasë e në rrugë. E Vivia? Vivia? Vivis nuk i metë shumë aty, krejt pak i metë. Plus zhiletat nuk e lojnë me investu, kështu që krejt placin a metë neve dhe veç vazhdojnë në një punë. Falje, veç pak, një minut, nuk vënonë.